Unë që ka qenë gjithjetën e dhunuar, por askush nuk ka folur për ta parandaluar këtë dhunë në familje. Mirë, për të orientuar sa më sakt juridikisht, me mua në studio do të jetë zonja avokate në Xhibeqiri, përshëndetje mirëseherdhe. Përballte opinionistja Elena Lilaj, përshëndetje mirëseherdhe. Ngjarja është shumë e rëndë, prandaj dua vëmendjen jo vetëm tuaja, por dhe të institucioneve dhe të gjithë atyre që kanë në dorë për të bërë diçka për vajzat, që janë 7 të tilla dhe 3 djem, të cilët janë bashkëkarish në mbështetje të nënës atyre, absolutisht për të justifikuar veprimin që nëna juaj ka bërë. Ka arritur në ekstrem. Jeta nuk i merret askujt, por gjithsesi për andalimi që duhet kishte ndodhur kohë më parë ju ka bërë që të thyeni heshtjen. Nuk e di se si mund të ndjeni në këto momente, vetëm 2 ditë më parë babai juaj nuk e rrezikoi dot plagëve të marra. Si e mësuat ngjarjen? Danjeti e vajzë që jeton me prindrit e tu, ke jetuar, vazhdoni, e beqare, së bashku me një motër tjetër? Jam beqare, jemi unë dhe motra tjetër më e vogël. Por atë natë nuk keni qenë në shtëpi apo jo? Nuk kemi qenë punës, pasi motra ime është në shkollë, jeton konvikt, dërsa unë bëja, kisha 2 ditë që kisha vazhduar punë me 2 turne, para dite dhe mbas dite. Po. Dhe nuk isha atë natë? Nuk isha. Si e mësove ngjarje? Pasi kishin lajmëruar vllai, edhe vllai më merr mua në telefon dhe më thot shprehimisht, e di çfarë ka ndodhur në shtëpi? Thot, jo, i thash, se si jam në shtëpi. Thot, kshu kshu ka ndodhur. Dhe pastaj unë mora një taksi, erdha dhe i kam gjetur në vend ngjarje, do me thërë. Bashk ka qenë edhe halla, ka pas mbërritur para gjysëmore, pak më shumë nuk e di se çfarë. Edhe i kam gjetur aty, babin, kam gjetur të gjitha skenat, do me thënë. Pastaj... Daniela, ti ke parë të gjithë skenën? Po, të gjithë. S'kishtë mbritur policia kur mbritë ti? Jo, kishtë mbritur policia, kanë qënë duke marë babin dhe vendosën në ambulancë. Edhe bashkë në ambulancën kemi vajtur në spitalin e Laçit, i kanë dhënë ndihmën e parë, pastaj kemi vajtur direkt ushtara, kemi ardhur këtu në Tiranë. Si ishte gjendja e babit në momentin që arriti në spitalin ushtarak? Ai si kishte humbur ndjenja, të gjitha do me thëmë, po ishte një gjendje shumë të keqe, nuk thjesht bënte veprimet që nuk të pa kontrolluar. Po. Ishte në gjendje të dehur? Ka qenë. Ka qenë në gjendje të dehur? Po, ka qenë. Kur kishte ardhur atë natë në shtëpi? Jo, ai pinte gjithmonë në shtëpi. Ai pinte gjithmonë në shtëpi. Pra, kishte rreth 5 vite që nuk dilte lokalve kështu, ama rakia kur si ka munguar në shtëpi. Pra, edhe i plagosur rënda, i bënte veprime e thonë ju, sepse jetë dëshmitare okulare, apo jo, të pa kontroluar. Arriti të artikulon të diçka? Atë natë i kam thiru, për nuk e di a mu përgjigj mua, apo ka qenë rënkimi ti që i thash, o bab, e shprejmi është kështu, edhe bërë një rënkim, po nuk e di a kishte më mua që më mori që më dëgjoj, apo e kishte nga dhimbjet, këto se kuptova dot. Pra, është një loj përgjigje që ti nuk e kupton mi disë rënkimit, apo të përgjigjë ty kur i thira? Kur unë i thira, babit, se kisha... Pra, vetëm këtë pas thirë, mundër asë një fjallë tjetër? Jo, fjallë farë, vetëm rënkime bënte. Po, nëna juaj ku ishte në ato momente? Nëna ime, unë akoma se dia dhe isha, nuk e di, isha një gjendje shoku, kuptonë edhe pse kisha babin aty, prapë se prapë mëndja më rinë të mami se thoja i ka ndodhur gjë, i ka bërë gjë vetës. Sepse gjithmonë këtë frikë kishim, nuk e dinim që mami do arrinë të në këtë pikë, nuk e imaginonim do të, sepse mami im ka qënë nuk trazon të ujë si që i themi një fjallën e ve. Asgjë, dhe këtë frikë kishim, atë veprime ka bërë, ka ardhë shpirti ma e të hundës, i që themi neve, edhe e ka bërë jë me vetë dje. Kush është historia e prindërve të tu, nga momenti që ata janë njërë dhe kanë lindur 10 fëmi? Nga momenti që ata janë njërë se mua me ka treguar mami edhe gojdhëna që kanë dhenë, se gjithmonë, ata kanë patur grindje. Si janë njërë ata të dy, si kanë formuar familjen? Gjyshi im, do me thënë, ka vajtur të prindrit e mamit, edhe ka thënë që këtë duat afejoj me djajnë tim. Ka nërën dhe akord pa djenit babit dhe pa djenit mamit. Mami s'ka qënë në shpinë e saj fare. Edhe ka nërën dhe akord, ka arë gjyshit e shpia edhe i ka thënë, babit tim i ka thënë të fejova. Nuk ka qënë si janë njërë vetë.
Nuk janë njërë vetë. Ka qënë gjyshi juaj që ka bërë, si të thuash, këtë krijim të kësaj familjeje. Të krijim të kësaj familjeje. Okej, mami sa vjeç ka qënë? Atëherë ka qënë 16. 16 vjeçë? Po. Kur ja kanë komunikuar në nëstuaj që do të martohi, qëfar ka reaguar? Mami më ka thënë mua që jam futur në një dhomë, ka qënë të motrave, të të zhejnë, do me thënë. Me sa kam dëgjuar dhe unë, mamaja në atë periud ka qënë edhe në shkollë. Po. Shko putur nga shkolla për shkak të fejesës. Për shkak të fejesës, në ato vite e ka ndërprerë shkollën për të martuar me babajnë tuaj. Si ka qënë kjo martesë, në vitet e para, në momentet e para? Si që më ka thënë, do me thënë, mami vetëm grindje, që vitin e parë. Më vinte, thote, më vinte, më rrithte. Po, arsyeja? Arsyeja, mami më ka thënë, i flisnin të tjerë. I flisnin të tjerë. I flisnin të tjerë për qëfar? Për mamin keqë. Po, një vajzë 16 vjeçare, qëfar mundet të këtë bërë? Që t'i flisnin keqë për nënën tuaj? Vetëm këshu... Se ju thoni, nëna juaj nuk të razon asurat. A që qetësht? Ate e din gjithë, do me thënë, të afërmit edhe më gjërë. Që mamaja ime ka qënë shumë e urtë, edhe tani që ka bërë atë veprim, ajo pyet nga burgu, sepse me merë shpesh mua, nga që kemi qënë afër këshu, edhe me merë shpesh edhe me thotë, si është babaj, me thotë, si është. Edhe me thotë, prejimisht me thotë, e kam bërë pavedie, më falni, ju lutë, më falni edhe. Mirë, Daniel, i rikthejme edhe njëherë momentit të fundit. Ju e keni treguat pra mënyrën se si e keni mësuar lajmin. Sa orë për para ti ishe larguar nga shtëpia, në Mosgaboj ka ndodhur rrethorës 3 natës, 3 mëngjesit? Po, ashtu. Unë rria në Lezhë, me shtëpi me qera se punoja dy turë, s'kisha mundësi. Edhe transporti nuk është si ishte i siguruar aty. Edhe, do me thënë, para 2 ditësh, isha unë shpi, erdha i takova, edhe atë natë kanë patur grindje. Mund të ma thua shtakimin e fundit me mamin, por edhe me babin. Para 2 ditësh. Për para 2 ditësh, qëfar ka ndodhur? Do me thënë, gjare ka ndodhur me datë 6, ti ke qënë me datë 4. Po. Atërë, më thuaj pak, si e pe gjëndje në familje? Babi gjithmonë kishte një ves, për shemëll, edhe kur pinte, edhe kur spinte. I ishte bërë si një tip mikrobi, që nuk mund të heqësh dhe fillon e përmën njëta gjëra, presione psikologjike, fizike, edhe kanë qënë pranishme gjatë gjithë kohës. Unë e përmëndoj një gjarën edhe se s'kam qënë aty si kur ti isha aty edhe e di se si ka ndodhur. Si ka ndodhur, Daniela? Se na komunikoj edhe mami pak më parë, mi që kishte marrë lajmin, e vdekjes babaj, edhe na tha, për kokë të 10 fëmijëve, tha, a i më ka kërcënuar me atë sqeparin që mami ka kryer krimin. E ka kërcënuar para. Dhe aty tha me ndova, o unë, o a i, tha. Sepse unë së mbaja me tha. Pra mami nuk ishte fjetur fare atë natë, apo kishte rënë për të fjetur? Nuk ishte fjetur fare, sepse kishte frikë. Kishte frikë? Kishte frikë. Babi kishte marrë sqeparin? Po, e mbante gjithmonë një sqepar poshtë krevatit ti dhe thonte, kjo është sqepari im, mos pa prekë. Kur thua poshtë krevatit ti, mami dhe babi nuk flinin bashkë? Jo, jo. Flinin veç e veç, por në të një të ndhëm? Jo, një në ndhëm mami, tjetër në babi. Prisa kohë është funksionon dhe kjo familje kështu? Për shumë kohë. Shumë vite. Sa? Mund të më thoni një shifër? Për afërsisht. Të themi të drejtë, që kur ishim në fshat pas zbritur akoma poshtë në qytet, nga vitit 2000-2001, kanë që nuk flënë më bashkë. Pra po thuaj se 20 vite. Nuk flinin më bashkë si nuk flinin në një bashkë. Si flinin të një qift, normal. Dhe me dhomat të ndara. Po, me dhomat të ndara, ama... Ju të regon njëri se pësi ishin grindur atë natë? Për qëfar grindeshin? Babi im u fikson të më disa gjera. Si për shëmbull? Për shëmbull, largimin e fëmijve. Tashi, as mami se ka ndorë, as babi. Aty ku jemi ne nuk është se ka një perspektiv pune. Dhe qëto fëmi, do me thënë, largohet për të punuar, për të kryuar një jetesë më të mirë. Më të mirë. Edhe babi gjithmonë ku të shfrynte të mami. Pinte, ju mblishin gjitha bashkë të mami. Me qëfar të ardhur është jetonin mami dhe babi? Mami me babi njime në ekonomike që e kishin dhe kur i silëshim në fëmijët, kuptan? Ju e ndimonit, apo ja? Po, normal.
Daniela, ti kishe dalë në vete dhe ke krijuar jetën tënde të pavarur nga familja, jetën time... apo i ndihmoje ekonomikisht? Jo, i ndihmoje gjithmonë ekonomikisht. I ndihmoje ekonomikisht. Se Gjustina, me sa di unë, je e martuar dhe je nënë dy fëmijëve, apo jo, dhe ke jetën tënde. Po, përveç shteje. Sepse ata mbanin edhe një motor që ishte në shkollë dhe ishte në konvikt atë natë. Ti ke edhe një motor tjetër më të vogël, apo jo? Se vetja vetë. Për atë, kundri bëni mu unë ose vlezrit. Punën dhe i qikëve. Jo se ja u kemi lënë mami të babit se dinim që ato lek që i merrin ata, dhe me thënë i duheshin për të shtëpia, dhe për gjërat dhe me thënë që i takoj një shtëpie. Ju kuptoj. Pra, fiksimi kove të fundit i babait tuaj të ndjerë ishte pikërisht largimi juaj, pavarësia juaj dhe atë nuk po... Më shumë me vëllajt, sepse vëllajt para një jave se të ndodhë të ngjarja, vëllajt u martua, nuk bëri dasëm të madhe. Thjesht mamaja, babaj, edhe prindrit e nësës. E vuajti dhe këtë pjesë një javë për para se të ndodhë tragedia është martuar vëllajt? E ka vuajtur që në verë. Sepse djali u largua me nusë nga shtëpia, se vëllaj më punën e i marë ka një punë të mirë, mori një palat dhe shtronë plaka, dhe ka një pak të mirë, dhe më thënë. A ishte munduar vëllajt e sarun të babajt, sepse duhet bëjë në nafajtori që vëllaj nuk bëri dasëm një javë më për para, dhe që u largua nga familja. Po pëse se pranonte? Po kjo pjesë i takon vllajt, nuk i takon nënës tuaj. Është të vëmë një kaset dhe ta dëgjojmë gjithë ditë të njëjtën kaset, të përsëritë gjithë ditë. Këto që më thoni ju, dalim në një konkluzion fare të thjeshtë. Diçka nuk ka shkuar nga ana mendore dhe emocionale babait tuaj. A kishit pasur ju mundësi ta dërgonit babain tuaj duke qenë se fiksohej me gjëra të cilat i përsëriste shpesh, sa e ka çuar nënën tuaj në një gjendje të rënduar psikologjike? Tek mjekët për katës? Efekti ka qënë vetëm alkoli. Dhe unë e them dhe përsëris për gjithë. Alkoli dhe ej nuk pranon të kur të vendë nësopë. Po për alkolin? E keni dërguar tek mjekët? Nuk pranon të kur. Nuk pranon të kur. Të vritëshim dhe neve me të nuk pranon të kur. Edhe arsyja sepse neve, neve i kemi thënë mami që të ndaj, dhe të rinjte mami me njërin qënë, babi me qënin tjetër. Ama kishim këtë friken sepse babi mund të bënte ndo një gjë mamit. Dhe për të, se ishte, nuk e di si t'ja u shpjegoj, e merë një vetë moment se si ka qënë puna ti, ishte, nuk di qërë kjarë. A kishte një moment që ju t'i flisnit babaj tuaj dhe t'i thonit që bashkëtesa me nënën nuk është e mundur? Ka pas rastë që dhe neve nga kësënon të. Po, unë kam qënë, këto janë t'martuara, kanë lëvizur. Unë dhe motra vogël kemi parë skena nga mëtë ndryshmet. Do me thënë, unë kam qënë ajo që ja kam hequr mamit dy herë helmi nga dora, ndërkoj që babi më thonë të lërë të api, ose thikën mamit nga dora që të vriste vete. Edhe shumë e shumë tjera që unë nuk i di, sepse mami as dhunën, vetëm presion psikologjik që e shifnin vetë, se s'na të regon të që. Daniela, pse nuk keni guxuar ose vetë nëna juaj, por edhe ju se keni qënë të rritura, ta denonconit dhunën? E, ka denoncuar një herë. Po, po. Dhe babi nuk e dik me dikë, manipuluar që gjërash edhe është të rejqër denoncimi. Por që denoncim ka pas bërë. Po denoncimi nuk mund të rrihet, Danieli. Dikë të gjë, vazhdon kryesisht denoncimi. Nuk ka pas shkuar në një denoncim formal, por që mami ka pas shkuar aty. Pra, mami shkoj në rajonin e policisë, denoncoj, në Kurbin, dhe që fa ndodhi? Me babajnë tuaj është thirrur në komisariat babajnë? Nuk është thirrur asë njëherë. Të njëtën ditë, dhe më thënë, mamaja është kërcënuar nga babaj dhe nga miqë të babaj, dhe më thënë, me jetën e saj, dhe mamaja është detyruar që ta tërheqet denoncim mbrapsht. Ju thoni që babaj ka pasur njërës brënda ambjenteve të policis? A është njëta dorë që ju jenit pak naqur që mediat flasin pikërish për prenoncimin, kalzimin, deponimin që nëna juaj ka bërë në polici? A i denoncim basë edhe mund të gjëndët, mund të ngellet në ndonjë dosjo ose në ndonjë arkiv, edhe mund të gjëndët me ndim avokatja po. Po, ndoshta mediat kanë nxjerrë atë që është në arkivën e policisë. Nëna mund të ketë thënë diçka tjetër, pra fjalët mund të jenë deformuar. Ekziston, do më thënë, një denoncim. A mund të më thoni pse jeni, do më thënë, të pak naqur nga ato qëfar denoncimi ka bërë në najuar, qëfar deponimi? Po, sepse një për shumë mirë prindrit të ndë, mamaja nuk... Qëfar nuk ju pëlqen atë që mediat kanë thënë? Që kanë thënë për ngjarjen tani? Po, për ngjarjen tani. Sepse nuk është asgjë e vërtet. Qëfar nuk është e vërtet? Mund të atë temi një pjesë është bënd që neve fëmijet kemi qënë të tërë të praneshëm kër kanë dodhur ngjarjen.
Ne s'kemi asnjë sepse të tëra motrat pothuajse jemi të martuar pastaj, nga jugu. Është lajmi që domethën nuk kanë patur asnjë grindje. Mami domethën e ka bërë për qef këtë punë. Kështu i bie. Atëherë, po citoi sipas mediave, sepse unë nuk e kam dëshminë. Ne nëpërmjet kolegës Doriana Bezat jemi munduar ta marrim këtë dëshmi, e cila dha ajo po on të njëjtat gjëra që denoncimi në polici është e njëjta si ajo që ju pretendoni. Por unë po marr atë një pjesë shumë të vogël të asaj çfarë flitet në media, që juve të paktën ju ka shqetësuar. Nëna juaj dëshmi e saj, më detyroi të bëja 10 fëmijë, më shënzir jeta me të, edhe pse kam vijuar të qëndroj ka gjatë. Atë ditë nuk kemi ngrindur fare. Ai ishte në gjumë, unë shkova në magazin, mora një sqepar dhe ashtu siç flinte kam qelluar 2-3 herë, ku kam menduar se kam vrar pasi nuk ka lëvizur fare. Më pas kam shkuar në shtëpinë e kunatës dhe kam treguar se çfarë kishte ndodhur. Është krejt gënjeshtër. Mamin mbase komplet se mamaja na e pranoi edhe vet. Unë ashtu siç ka ndodhur ngjarja, e kam deklaruar atë natë në polici, domethënë. Pra, ju jeni dëshmitar që babai juaj sqeparin e mbante prej sa kohësh? Në krevatin e tij. Tërvelën që ka pas aty. Gjithë të muajt e fundit. Po. E ka pasur aty. Aty. Dhe nëna çfarë ju ka treguar që ai atë natë çfarë ka bërë? Ka pirë? Ai atë natë ka pirë, po pinte gjithë. Po, si për ditë, po. Domethënë edhe e ka kërcënuar para. Po, mamim nuk kishte shansë, domethënë ta bënte diçka të tillë. Pse janë ngrindur? Motivi që janë ngrindur? Nëna juaj nuk pas ka pjetur fare. E ka detyruar të vi natën, diku nga rreth orës 8-9 darkës, të vej të mbushi një bombël gazi. Si, do të bënte rakin nesër. Që peshon të diku të 15-20 kile. Po. Dhe kur është këthyër mamaja, e ka kërcënuar për sëri me jetën e saj me sqepar, do të vraz, do të pres, me thikë. Do më thënë gjdo gjithmonë. Pra, në grindje e sipër, mami ka marrë sqeparin? Jo. Po? Ka vazhduar, do më thënë, grindja. Debatë, po? Dhe di kur babain mund të ketë zënë dhe gjumi, edhe sqeparin e mbante gjithmonë të koka, krevatit. Nuk e ka dhe ditë shkobë. Dhe mamaja nga frikë, tani o të jetoj unë, o saj, se njëri do të avrisni njëri tjetrin. Do vinte të një ditë që do ndodhte kjo. Pra nëna juaj e ka lënë që të flinte gjumë. Frikën gjithmonë e kishim të babait gjithë jetën, të tërë si fëmijë, se babai do na i bënte diçka mamas. Por ndodhi e kundërta që ne se prisnim kurrë, që nuk e prisnit kurrë. Pra ju pohoni, ndryshe nga çfarë thon mediat, nga dëshmia e nënës tuaj. Ashtu siç është, neve kemi ardhur këtu. Që atë natë ka pasur grindje. Po, neve kemi ardhur këtu të mbrojmë të drejtën. Grindje shumë e fortë. Të mbrojmë të drejtën. Pastaj ka cila ana nën. Jo se duam të hedhim bajt mbi emrin e babait të zënë, po kjo është e vërteta, kjo është realiteti që ka përjetuar ajo gjatë gjithë jetës. Për këtë të vërtet jemi këtu dhe prandaj po ju dëgjojmë, mund të mos jetë e vërteta absolute, por është e vërteta atyre fëmijëve që kanë parë gjithçka mësues, sepse do kthehen pas pak jam e detyruar të dal në një hapësirë të shkurtër publicitare, pikërisht edhe tek momentet se si sillej babai me të 10 fëmijët. Publicitet dhe rikthehemi një herë në studio.